Pozzoni, ciao Pozzoni, ciao Pozzoni, ciao Pozzoni. Ju la të rosa, jemi në fan club YouTube, ë? Yep. Yep. Ishte vështirë ta shikoja, një kosi ishte vështirë dhe ta flisja, po ishte shumë. Po bëhemi gati të futemi në fan club, me Riola Doqin. Ciao Pozzoni, ciao Pozzoni, ciao Pozzoni, ciao Pozzoni. E io la de rosa, jemi në fan club YouTube, ë? Yep. Yep. Po bëhemi gati të futemi në fan club. Me Riola Doqin.